Austria do të mbështes një fushat gërmimesh arkeologjike në Shqipëri. Projektit që pritet të marrë udh me fillimin e vitit të ardhshëm, i parapriu ekspozita 100 vjet gërmime arkeologjike në Shqipëri. Kontributi i austriakëve do të përqendrohet veçanërisht në parkun e Apollonis. Sabin Latstaker, drejtoresha e Institutit Arkeologjik Austriak, u shpreh se përveç ndihmës në projektin e gërmimeve, do të jepen edhe bursa për studentët e arkeologjisë në Austri. Me anë të kësaj ekspozite, ne duam të çojmë vëmendjen te bashkëpunimi shumë vjeçar që kemi me Institutin Albanologjisë dhe Institutin Austriak. Gjithashtu, dëshirojmë të zhvillojmë dhe një bashkëpunim të ri në fushën e arkeologjisë. Jam e bindur që Shqipëria ka shumë për të ofruar, të cilat do të jenë me vlerë për të gjithë rajonin. Këto janë hapat përgatitore, më pas do të fillohet me realizimin e projektit konkretisht. Projekti do të zhvillohet kryesisht në Apolloni, por edhe në disa vende të tjera. Në fund do të shohim dhe rezultatet. Ambasadori austriak në Tiranë, Johann Sattler, tha se ky projekt do të vazhdojë të shkruajë historinë që ka nisur 130 vjet më parë. Ne gjendemi momentalisht në mesin e vitit kulturor Shqipëri-Austri dhe jam shumë i lumtur që pjesë janë edhe projektet arkeologjike. Ky bashkëpunim do të jetë me vlerë për të gjitha palët. Projekti është parashikuar për muajin dhjetor, megjithatë viti që vjen do të konkretizohet me realizimin e projekteve të tjera. Do të ketë gërmime në të gjithë shtrirën e lumit Vjosa. Këto projekte do të realizohen hap pas hapi edhe me ndihmën e disa fondeve të posaçme. Bashkëpunimi mes dy vendeve ka si qëllim të jap më shumë vëmendje fushës së arkeologjisë.